Last Night në Top Albania Radio. Mirëmbrëma të gjithëve. Nëse jeni në dëgjim të Top Albania Radios në këto momente, jam i kënaqur të ndaj me ju orët e fundit të një viti të gjatë. Aq të gjatë sa ndjesia personale është sikur kam jetuar dy të tillë brenda një, fikse si ato ofertat rrencake të marketingut. Por vërtet, 2023 ka qenë një vit i mbushur plot. Kjo është nata e fundit në Top Albania Radio, Last Night. Një traditë tashmë për të kujtuar bashkë në 2 orë se çfarë na ka shoqëruar në këtë vit. Jam i bindur që në rrafsh personal, nëse gjithë se cili do të bëjë një analizë, mund të rezultoj një vit që ka qenë plot sukses, mund të ketë qenë edhe plot dështime, të paktën kush ka kaluar në këto ujra, unë uroj të zërmend për 2024, i mirë financiarisht, dhe bravo ju qoftë, ju që keni pasur para, ose keni bërë ca para më shumë, ose i dobët nga xhepat dhe pak shpresdhënës se më mirë mund të bëhet. E di që shumë do të ktheni në përgjigje kaq të ndryshme për vitin e tyre, sepse në perspektivë fundja ne nuk jemi të njëjtë, ama fatet, ngjarjet, çudit, fenomenet dhe arritjet e kësaj Shqipërie dhe të botës, ato i kemi përjetuar të gjithë bashk, ndoshta njëjtë. Sepse datat në kalendarin e 2023-shit kanë çfarë të na kujtojnë, dhe këtë ne do ta bëjmë sonte. Unë jam Eno Popi, dhe së bashku me SAX, jemi rikthyer sonte në Top Albania Radio për të ndarë me ju orët e mbrëmjes së fundit. Dhe jam i kënaqur që do të shkojmë mes një trajektore ngjarjesh që na kanë prekur, përfshirë, emocionuar, apo kanë ndodhur aty dhe asgjë nuk kanë ndikuar hiç. Përveç kanë kaluar, si ndodhi e historisë. Mirë sa erdhët tek Last Night, u mundova shumë të vendos disa nënvizime tek ngjarje tipike të këtij viti. Dhe nga ta nisja, mendova që fenomeni Big Brother, për shembull, këtë vit ishte ai që çmendi më shumë se kur Shqipërinë pas Louise Eilit. Fenomeni pranuar me të dyja duart. Apo luftrat që pasi bota mbylli hesapet me pandeminë e Covidit, Ukraina dhe së fundmi konflikti i Gazës në lindjen e mesme, u bën kryefjale lajmeve botërore për të gjithë ne. 2023 ishte targa definitive e inteligjencës artificiale për konsum publik, dhe po aq, viti më i mirë për kombëtaren dhe Armand Dukën. Çunat na çuan në Europian, ndërsa presidenti i FSHF-s mori mbrapsht të gjithë lobimin personal për më lart se sa zyrat e Tiranës, pra zëvendës presidenti UEFA-s. Thesh po mendoja se çfarë mund t'i uroj Armand Duka për 2024-ën vetes sonte, veç shëndetit. Fjala vjen. Por do përpiqem t'i hyj ngjarjeve një nga një. T'u jap pak dritë kujtesës sepse me 2023-ën që largohet, kujtimet mbeten. Po, është e vërtetë që Big Brother do të nisë muajin e ardhshëm, saktësisht në 13 janar, por ajo që pam në maj të këtij viti, ku Louise Eilly mori fitoren e Big Brother, shumë çuditërisht apasionoi shumë pas një djali që luajti fort për të arritur dashurinë, paratë, vëmendjen që ishte zvenitur vitet shkuara, luajti ai dhe luajtën mendsh për mbretin Luanin, çfarë do lloj epitetësh i vënë fansat, njerëzit pas tij. Ky ishte viti i audiencave absolute, sheshëve boshe për këtë super program televiziv dhe të mbi gjitha viralitetit në rrjetet sociale ku algoritmat e TikTokut nxirrnin çfarë bënte Luizi, hallet e opozitës, sallat në vend dhe sherret e lacave të TikTokut për sa më shumë gifte. Por ajo që donin të dëgjonin të gjithë ishte fenomeni i tifozërive sikur më parë, fitoria e Luizit në Big Brother. Por nga ana tjetër, ky vend nuk la pak hapësirë për kriminalitetin dhe ngjarjet e rënda. Në fund të marsit, pas mesnatës së datës 27, Top Channel u përball me një situatë të rëndë ku u qellua me armë zjarri në drejtim të godinës së institucionit nga persona akoma të paidentifikuar. Roja i sigurisë Palkola, 60 vjeç, humbi jetën. Në rrethana ende të paqarta publikisht, megjithatë policia e shtetit ende sot do duhet t'i duke hetuar. Por ajo që më shumë tronditi opinionin publik ishte sulmi ndaj medias së lirë. Si dikush që ka lidhur jetën me Top Median, lajmi ishte pak të thuash tronditës. Por kolegët kujtojnë atë kohë me solidaritet dhe kurajo, kokën lart vazhduan misionin e tyre të përditshëm, informimin dhe argëtimin e publikut. Dhe pasi jemi tek ngjarjet që tronditën në 2023-shin, viti që po largohet ka qenë definitivisht viti i spakut. Ku i madh dhe i vogël, anakronimin e prokurorisë së posaçme të mbikëqyrur nga amerikanët e kanë dëgjuar, okay, për këtë nuk çuditem, por nëse pyet njerëzit në termat përgjithshëm spaku, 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 edhe mund ta ngatrojnë lehtësisht edhe me shtetin. Pra mendojnë, spaku është shteti. Spaku të fut në burg, sipas perceptimit popullor, për zullumet që ke bërë në detyrën shtetërore ose ke përfituar kur
ke qenë pushtet, sipas perceptimit publik, ose ke abuzuar me detyrën dhe kanë përfituar të dytë apo të tretë. Sepse këtë vit, Spaku pati shpërthimin e ti. Pyeta një ditë kur takova në Top Channel Anila Hoxhën, e cila më tha me dialektin e saj lab, o vëlla, po mendo kur do të shpërthen të Spaku aman, se boll mbajti. Pra ishte koha që edhe ky vit të tregonte se drejtësia mund të lëviste. Sepse të vendosur për para drejtësis këtë vit, u pan ish ministra deri tek dhëndri Sali Berishës. A do tjetë viti 2024 kur ky fundit, pra Berisha, do të përfundoj në arrest? Gjasat thonë po, mësë shumëti me shumë mundësi në arrest shpije. Ky është last night, po e dëgjonin Top Albania Radio. All broken pieces, kur ca copa shpërndahen dhe do të kryosh gjithë panoramën e një viti, këtë po përpiqem të bëj unë sot në The Last Night. Ju po dëgjoni Last Night në Top Albania Radio dhe kam vendosur të kaloj bashkë me ju ngjarjet që përcaktuan këtë vit mes një analize dhe përjetimeve personale. Ky vit është pak po e sigur që do të kujtohet për turizmin, si kur më parë, për Ksamilin, si Maldivet e Mesdhejut, kur mediat e huaja treguan se thesari i fshehur në skaj të jugut ishte i lirë në çmime, nuk kuptoj. Okay, tani edhe i lirë kur thua është pak relative, po gjithmonë krahasimisht me çmimet e vendeve turistike në Europë. Reklama bërit veten, për qeverinë 7.2 milion turist vizituan vendin, shifër e cila sa herë diskutohet gjithmonë gjallë debat nëse është reale apo e fryrë për PR-in dhe marketingun e qeverisë. Megjithatë, e fryrë ose jo, pak po e sigurt është që vendi mori sikur më parë ekspozimin dhe vëmendjen më së shumë të italianëve, të cilët pasta dhe pizza i gjenin edhe më të mira, mendohi unë, se në vendin e tyre. Ose edhe për të kursyer, thonin troç që l'Albania e buona, a sono poco i furbi, e. Do më thënë, mendo, sa kam qeshur ku e digjova këtë tek një italian, që qahej për këtë punë nëse shqiptarët ishin pak dinak për të mos të në i fjallë tjetër. A që më keq kur e thoshe një napoletan që natyrisht Amalfin ja kishte lënë pasanikve të Shqipërisë dhe kishte ndruar Amalfin me sarandën kaotike në gusht. Por jugun e vizitoi me skaf për para se të ndahi nga burri edhe kryeministri e Italisë Giorgia Meloni. Sa thanë që i shoqi kishte nisur të tradhtonte para se të vinte në Vlorë, mendoni. Por kjo është puna e tyre. Qëllimi përpara se të drekonte me Ramën, me shumë mundësi ishte firmosja një marrëveshje që në 2023-shin do të ishte një nga ngjarjet që do shënjonin po aq debatin publik në këtë vend. U diskutua po ashtu gjerësisht se Shqipëria do të ndihmonte Italinë me kampe refugjatësh afër Bregdetit në Lezhë. Qëndrim, ushqim, natyrisht i paguan Italia. E japim tokën dhe bëhemi roje për emigrantët që me varka kërkojnë të arrijnë në brigjet italiane. Që me Italinë kemi mirë punët, kjo është pak po e sigurt, sepse natyrisht Italia në komplet këtë komunikimin diplomatik diçka do të duhet na e kthej mbrapa ç'ne. Sikundër 2023-shi ishte viti që me Greqinë ne bëm disa hapa mbrapa. Grekët rikthyen në këtë vit për Shqipërinë kërcënimin që ju atregojmë ne me veto të procesit integrimit në BE. Sepse, në zgjedhjet e Himarës, Fredi Bejleri, i minoritetit në Himar, akuzohet për korrupsion zgjedhor dhe e gjithë historia e përfshirjes së drejtësisë me Bejlerin u bë çështje e Greqisë po aq. Pra në rekorde publike, gjithsesi me Italinë punët i kemi vaj, me Grekët do të na duhet graso makinash që të na ecin punët, sepse kanë ngec, dhe në 2024 ndoshta gjërat ndryshojnë, këtë nuk e dim. Por, ditë them që vetëm pas pak do t'i kthej syt nga politika në këtë vend, sepse 2023-shi ishte viti akoma grop i opozitës. Mirëse u rikthyet në Last Night në Top Albania Radio. Për këdo që është në makinë tani edhe është duke kapur rrugën e fundit për të vajtur në shtëpi, sepse besoj do të ulet me familjen apo do të shtrohet në tryezën e festës, ne jemi akoma në transmetim. Kjo historia e opozitës në 2023-shin është nga ta kapësh. Realisht. Sa për kronologji, në nisje të vitit, Kongresi i Demokratëve që mbështesnin Berishën në stadium, tregoi se kjo historia e ndarjes nuk do të ishte dha që lehtë. Aq më shumë kur në lojë hyri gjykata, fillimisht për legitimitetin e statusit dhe pastaj të vulës. Në debate publike u bë aq qesharake kjo histori se kujt i takon vula apo zyrat e partisë, kush është anti-amerikan, cilët janë demokratët e vërtet në raport me karrieristat e partisë. Komplet muhabet partish në lodhje të gjatë. Por kjo është e vërteta, që në 2023-shin në vend të ishte produktiv në terma të përgjithshëm,
për opozitën, opozita mbeti në tentativë, së pari për të bërë një dhe reale për ballë pushtetit, së dyti të ngrej frymën atë që çdo forcë politike do tek elektorati dhe votuesit e saj. Unë analizën politike nuk e kam sport që e njo, por racionalisht kuptoj që me sa duket ky ishte fillimi i fundit i një procesi që ka pikën zero. Shkërmoqen dhe nëse Berishën e arrestojnë në shtëpi dhe Lulzim Bashën që këtë vit verse u duk me t-shirt nevi të gjelbër Jeshil si Zelenski, komplet PR me cilën u bëdhe meme, fati i PD-s duket totalisht i mjegullt, ndërsa socialistët në kongres projektuan 2030-ën si të ardhmen e tyre. Pra e gjitha, aq përmbledhas për të kuptuar se 2023 ishte vit totalisht i humbur i demokratëve, të cilët ndahen në dum babista, sa në dum bashista, a mos harroj ka dhe nga ata që janë dum vetista, që duan veten, termi kuptueshëm ky që kur dy kapen, natyrisht që 1/3 do të dominoj në këtë histori, pak për t'i rënë sy amerikanëve, më shumë se sa elektoratit të tyre. Kaq kisha për këtë vit, në histori me opozitën në Shqipëri, ndoshta 2024 i ndryshon gjërat, por mbetet për të parë. Vetëm pas pak do t'i kthej sy dhe vëmendjen tek sporti, tek ai me top, zotësi dhe fat, tek futbolli. Shqipe, ky ka qenë viti ynë derisa na ra shorti për në Europian. Mirëse u rikthyet tek last night. Le të mendojmë bashkë për një moment, cila është ëndra më e madhe një presidenti Federatës Futbolli. Tani duhet t'i referohem pak një dokumentari që kam parë mbi mafjen e futbolit dhe problemet që Sepp Blatter i pati me FIFA-n, fondet, korrupsionin dhe drejtsinë. Në një pikë të dokumentarit, teksa Blatter ngjiste shkallët nga një zyrtar federate, sekretari i dytë i FIFA-s, me gorin e tij deklaron: "Nuk mbaron me kaq." Dhe pastaj bëhet njeriu më i fuqishëm në botë i futbollit për dekada. Siç ndodhi, dhe pastaj gjitha mbetet histori deri në rënien e tij. Por historia, natyrisht që këtë herë ka qenë në anën e Shqipërisë. Dhe Armand Duka, presidenti më i gjatë i futbollit në vend, u zgjod këtë vit zëvendës presidenti UEFA-s. E jashtëzakonshme, realisht për një vend vogël, por besoj ambicie realizuar për një njerëz që njeh mirë lobimet si zoti Duka. Në postin e FSHF-s, për t'u gëzuar kualifikimit në European, në formacionin e suksesit ishte dhe presidenti Duka. Dakord, ky është viti i tij, por është edhe viti i Shqipërisë. Arritëm të mbajmë kreun në grup dhe djemët e kombëtares në dhuruan çdo ndeshje, sidomos në Air Albania, emocion fitore, pik dhe aq më shumë kualifikim. Këtë vit, kënga mora fjalën, kënga që bashkoi shqiptarin në një himn, kujtoj që me krenari që është edhe kënga e fundvitit në Top Channel, të gjithë mezi pritëm shortin se me kë do të përballemi në European. Kishte shumë nga ata që prisnin dhe donin patjetër kishim në grup Serbin, por s'ndodhi kështu. Si që ndodhi me De Biazin, që kryeministri i thoshte në atë kohë Gjani o Gjan, edhe Silvino mori pasaportën shqiptare. Dhe këtë vit sfida e ti është të përballet me një grup zjarri me më të mirët e botës, Italinë, Kroacinë, Spanjën. Unë besoj çuna tan do të bëjnë më të mirën, uroj që ky tifozliku ynë vetëm mos t'ju priten gjunjët kur të mdhenjtë e futbolit të na marin para. Edhe pse shpresa vdes e fundit dhe si çto është Maradona, fati dhe topi mund të ndryshojnë historinë. Unë uroj në European realisht të dalim me dinjitet dhe të bëjmë golat që mund të bëjmë. Megjithatë, kush po na dëgjon tani dhe ka marr bileta, të cilat u shiten online pa mik nga federata këtë rast, është me fat dhe le të bëhet gati për 2024-ën plot emocione kuqezi. Kjo është nata e fundit në radio, që më ka vënë përpara shumë ngjarjesh, datash dhe gëzimesh, personazheve të ndryshëm të ekranit dhe të muzikës. Dasmat. Alit më thot dikush që kur afron prilli apo maji, nuk mendon, ore, a na martohet njëri këtë vit nga shoqëria nga fisi. Nëse unë vdes për dasmat, sidomos dasmat e tjerëve kur të kap vera, edhe Napoloni të duket edhe më i bukur. Por të mos folur se sa vetë të pirë kam parë këtë vit në TikTok në për dasma që kërcejnë oh sarile. Çat themi më shumë. Pun qefi kjo se si kërcen në përdasma. Por këtë vit e hëngra dhe unë një dasëm në Itali tek Arbana Osmani dhe Edi Grishaj. Ishte viti i tyre i dasmës në prani të tre të vegjëlve të tyre. Kujtimi i bukur për gjithë. Por duke parë se cilët ishin lidhur në kurorë këtë vit, 2023 do të jetë viti i paharruar edhe për Venerën dhe Lind Islamin dhe për Klea Hutën dhe Elgi Dodën. Dasma që tërhoqën vëmendjen publike dhe u komentuan dhe u bën virale në rrjet. Dafina Zeqirin po ta pyesësh tani për shembull
nëse 2023-shin e kujton për numrin rekord të bashkëpunimeve me çdo çun të top listës, mbase do të thotë që ka gjetur në 2023-shin dhe njeriu në zemrës. Pra nga ana profesionale ka qenë top, por nga ana e zemrës gjithashtu. Okej, se ndoshta 2023-shi i nisi me ndarjen nga DJ Geek, por me të fejuarin e saj tani, lezoj lajme se Dafi këtë radhë thotë se është i duhuri, fiks për të martuar, dhe me gjasë mund të bëj dasma në 2024. Këngëtarja Fifi në Dancing with the Stars mori një propozim emocionues të jashtëzakonshëm dhe dasma e pret në 2024, dhe këtë vit s'mund të harroj kur Donaldi i ul në gjunj Borazemani dhe i kërkoj të martohet me të. Bukur, ëh? Viti zjarr zemrash këtu do të thoja. Por 2023 ka qenë dhe viti koncerteve me përmasa të mëdha. Elvana Gjata solli dekadën në stadium dhe do të mbahet mend si një nga mbrëmjet më të paharruara për të dhe për fansat, sikundër Noizi kapi prap sheshin për një koncert me mijëra ndjekës. Unë kam parë koncerte vetë në stadiume dhe jo vetëm, ama them me plot gojë që ky ishte viti i standardit vendosur në muzikë nga artistët tanë. Sa për Kronik, po ju kujtoj në Tiran, kërcyet këtë vit edhe me Ricky Martin dhe Enrique Iglesias, që e futën Tiranën në kalendarin e tyre. Edhe pse në Giro janë me Pitbull në një triologji latinoamerikanësh, mirë do të ishte ta kishin marrë dhe Pitbull, sepse super atmosferë bënde Armando Perez, me gjitha të, zdo të bënin keqë pra ta kishin marrë me vete, me gjitha të ndodhi që në dy datat në dara ne dëgjuam Enrique Iglesias dhe Ricky Martin në Tiranë. A, këtë doja unë të kisha parë në Tiranë. Me shumë qef, për shumë, Imagine Dragons. Tani, ëndra e janë, bën vaki dhe dalin do një ditë, me gjithë atë, me që si kemi të gjuar në Tiranë, i të gjojnë vazhdimisht në Top Albania Radio. Ky është Last Night në Top Albania Radio. Unë jam Eno Popi, së bashku me Sa X, për këna bashkohet tani, po kalojmë në këtë orë të fundit me sngjarjeve, zhvillimeve dhe historive që kanë shenjuar 2023-shin. Si vid, jo dhe aq të zakontem dhe vërtetën. Nëse pak më parë fola se si kombëtarja jonë e futbollit shnoi një tjetër gur kilometrik në histori, dua ta kthej vëmendjen tek filmi shqiptar tani. Kinematografia jonë, aq shumë ajo e pavarur autor, sërish rezultoi që publikun mund ta çojë në kinema në radhë të gjata. Edhe këtë vit. Kur përfundoi Big Brother VIP, nisi të kristalizohej publikisht ideja se Luiza Ildi dhe Olta Gixhari mund të ishin protagonistët të njëjtit film. Unë mbaj mend kur e dëgjova në nisje si ide, thash, okej, okay, fantastike, super, të shohësh dy antagonist në një reality show, në një film, aq më shumë si të dashuruar dhe një histori pas tyre. Dhe ashtu ndodhi. 2023 ishte viti i në kuadër të dashurisë. Filmi i rekordeve absolute në numër biletash të shitura dhe me interes të jashtëzakonshëm aty ku ka shqiptar. Për një gjë, kam një ndjesi pozitive këtë vit, që prodhimet shqiptare po bëhen edhe më të mira. Nuk mjaftohen me një kamera Canon apo humor të diskutueshëm, por mbajtën një standard tani ndërkombëtar dhe denjësisht mund t'i krahasosh edhe me çine panetonet italiane ose komeditë romantike që shën në digital. Ky ishte viti po aq i pesë herë jo, dhe Bora Zemani dhe Donald Veshaj, të cilët sollën një histori dashurie në kinematografi, komedi situatash dhe tek e fundit një film që po ecën akoma në kinema. Çfarë lexoj, edhe më tregojnë ata filmi po ecën mirë dhe ky është një tjetër sukses për kineman e pavarur shqiptare. Për këtë vit autorët shqiptar të kinemas kanë patur sukseset e tyre. Dua t'ju kthej vëmendjen tani tek regjizori shqiptar Erenik Beqiri. Triumfoi në Festivalin e Venecias, filmi quhet Një udhëtim i shkurtër dhe zbulon nga afër gjyqjet e një çifti shqiptar në sfondin e eksodit të heshtur të Shqipërisë. Historinë e Klodit dhe Mirës, një çifti që arrin në Marseille me një mision që do të vendoset të ardhmen e tyre. Kur të ketë akses publik filmi mezi prestasho, sepse me sa kam lexuar përshtypjet e të huajve që kanë folur për filmin janë kritika shumë pozitive. Po teksa mendoja se çfarë mund ta nënvizonte më shumë këtë vit, ndër detaje më erdhi ndër mend që këtë vit janë zbardhur më shumë se kurrë mesazhet e koduara të grupeve kriminale. Ky ka qenë një vit që për ngjarjet e kriminalitetit policisë, prokurorisë, unë besoj në statistika, mund të ketë patur numrin më të lartë. Ai sa dhe një gazetar i hynë në shtëpi sepse donin të gjenin burimin se nga rridhni përgjimet e sekreteve hetimore. Zbërthimi i mesazheve nga aplikacioni Sky ECC çoi në arrestimin shumë figurave publike, midis tyre ish drejtori i policisë Erzem Breçani këtë vit.
Se përgjime dhe zbulimet në këtë vend me kamera e telefona nuk mbesin kur pa dalë në publik, kjo është një gjë që është ka ndodhur dhe përpara. Pra, se di çfarë keni menduar kur pat këtë vit, për shembull të dilnin pamjet e videos erotike të Safet Gjicit në zyrën e kryetarit bashkisë të Kuksit, por së paku ndonjë meme në rrjet e kujtoni se vazhdon akoma qarkullon. Tani që e ktheja në mendje si rast flagrant për të çnuar 2023-shin, si abuzim me pushtetin dhe funksionet publike, ajo që mendova është shpreha popullore: çudia 3 ditë zgjat. Se ky vend çdo javë na ka sjellë ngjarje për të marrë, për thënë vërtetën. E megjithatë rasti i Kuksit nuk zgjati hiç 3 ditë, sepse gjykata edhe sot ka dhënë dënimet përkatëse dhe vazhdon merret me rastin. Shumë pretendonin që ky rast do të ishte i fortë. Madje aq i fortë sa një pol opozitari për çfarë mund fitonte disi, për hir të qytetarëve, që e pan se çfarë ndodhte me zyrat e shtetit dhe kryetarin e tyre të bashkisë. Por jo, nuk ndodhi dhe aq. Aq më shumë kur tani Kuksi është socialist, së paku me vot prej disa vitesh. Unë e di se si mund ndihet një kuksian, por e vërteta është kjo. Kuksi voton për socialistët. Do jap edhe pak fare vëmendje politikës dhe do e mbyll se çdo vit nuk ka ndonjë diferencë nga tjetri. Ama 2023-shi, unë nuk e di se ç'do të ndodhë 2024-n, por 2023-shi ishte viti edhe i tymit dhe i flakadanëve në sallën e parlamentit. Pra tymi dhe flaka që i ka dalë ende pa u mbyllur ky vit parlamentin, literalisht, unë ditë them që ne pam se si opozita radikalizoi, le të themi, aksionin brenda sallës kuvendit. Kuvendi edhe buxhetin e miratoi për 7 minuta, se karriget u bën pirg, flakadanët e stadiumve shkuan në parlament dhe zjarrvënia u tentua disa herë nga deputetët e PD-s. Për socialistët që e kanë me përtesë këtë punën e parlamentit, lexohej qartë që ishte ku ta gjejmë, hym, çekojm, plas sherrin nga këta të PD-s, dalim, ikim kafe dhe ohu. Por për demokratët në revolucion e sipër, kjo duket si nisja e një paralajmërimi protestash për vitin tjetër. Pra lufte politike që merr edhe kot. Por prap punë shqiptar është i natosur, mund të thoshte konica. Se luftë të vërtet kjo bot ka parë që të shkeme të këtë vit. Dhe vetëm pas pak do të merrem me ngjarjet kryesore në bot. Dhe viti për botën e madhe ka patur konflikte të cilat kanë qenë të trazuara dhe të përgjakshme. Ky është Last Night në Top Albania Radio. Kur shkëndija e parë erdhi nga lindja e mesme, u mendua që pas disa viteve qetësi të kontrolluar, konflikti Izrael-Palestinë duhet të rinisë nga fillimi. Një kapitull i ri këtë herë më i përgjakshëm. Në fillim të tetorit, grupi radikal palestinez Hamas nisi një sulm të befasishëm në jug të Izraelit, duke lëshuar raketa nga Gaza dhe duke dërguar luftëtarët me tank kufirit. Sulmuesit e Hamasit vran mbi 1200 persona dhe morën peng rreth 240 izraelit. Izraeli filloi nga ai moment kundër sulmin. U kundërpërgjigj me bombardime më të ashpra në rripin e Gazës, në historinë 75 vjeçare të konfliktit me palestinezët, dhe bota u përfshi në protesta pro dhe kundër Palestinës. Makineria e propagandës Hamasit kapi kulmet sidomos në platformat që ja bëjnë audiencave mendjen sallat, siç është TikToku. Pamjet e fëmijëve, grave, pleqshve të masakruar u bën virale kudo. Ajsa ngrinin, le të themi në një formë virale, urrëtitjen dhe urrëtia pastaj u derdh në sheshet dhe rrugët kryesore në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Yjet botërorë nisën të mbanin anë se me kë pozicionoheshin. Por ishte të mërshme, sepse viktima të kujdoj që endezen këtë fitil konflikti ishte vetëm populata e pafajshme që u përfshi në sulme me raketa shpërthimesh, si që ishe spitali i fëmijëve në Gaza, ku bota mbajti frymën nga shokimi. Ndërkohë në anën tjetër të botës, ndërsa vëmendja ishte te Gaza, Ukraina mbarti akoma një luftë të zvarritur me Rusinë. Edhe në këtë moment që flasim, Ukraina vazhdon një luftë gati 2 vjeçare kundër pushtimit rus dhe Bashkimi Evropian u pajtua 2 javë përpara për hapjen e bisedimeve për antarësimin e vendit të dërmuar. Zelenski mirëpriti vendimin si votim besimi ndaj Ukrainës, ndërsa ajo që kërkonte ishte më shumë se sa ndihma për luftën e saj, përfshirja në fondet e propozuara nga Shtetet e Bashkuara që po vazhdojnë të kundërshtohen në Kongres. Pra në thelb, Ukrainës i duhen para për ndërtimin dhe rimëkëmbjen. Një gazetar i njohur tha se në shumë mundësi Zelenski në 2024 do të vesh kostum
Pra nuk do të qëndroj, siç e kemi parë gjatë gjithë kohës, do të heqi dorë nga t-shirti i gjelbërt ushtarak dhe do të jetë një president më në dukje siç janë liderët e tjerë botëror. Në vendin më të fuqishëm të botës ndërkohë, Donald Trump u përfshi në akuza për mashtrimin e Shteteve të Bashkuara përmes pengimit të Kongresit për certifikimin e fitores së presidentit Joe Biden në zgjedhjet e 2020-s. Më vonë gjatë gushtit, Trump u ngarkua me disa akuza të tjera penale në shtetin e Georgia's për konspiracion me bashkëpunëtorët e tij për të zhbërë humbjen e tij zgjedhore në 2020-n. Po ashtu, ai po përballet në këtë moment që flasim edhe me akuza për mashtrim të biznesit, për shkelje gjatë fushatës dhe për nxjerrje të dokumentave të ndjeshme, sensitive nga shtëpia e bardhë, në kohën kur ai vazhdon ende garën e tij për të rikthyer në postin e presidentit në 2024. Do të jetë vit i fortë gjithsesi, sepse përfshirja e teknologjisë, sidomos në makinën e propagandës, kur Cambridge Analytica bërit vetën dhe tani mina me sahat në përpunimin e audiencave, TikToku mund të përfshihet akoma më shumë në makinerinë elektorale amerikane, kam përshtypjen që do të jetë diçka që do të na e dëshmoj viti i ardhshëm dhe do ta shohim bashk. Ama nuk dua ta mbyll këtë pjesë pa kujtuar se ky vit e tronditi botën dhe me tërmete të forta. Ai i Turqisë ishte pak të thuash tronditës. Viti nisi me pamje jashtëzakonisht tronditëse makabre, 7.8 ball lëkundën Turqinë jugllindore dhe një pjesë të Sirisë. Numri të vdekurve kaloi shifrën 50.000 në të dyja vendet. Tërmetet dëmtuan dhe shkatruan qindra mijëra banesa, ndërtesa duke lënë edhe një numër të madh të njerëzve pastre. Fundi i vitit nxjerr kudo simbolika, ngjarje njerëz duke i dhënë të gjithë kontributin për vitin që po mbyllet. Inteligjenca artificiale, ChatGPT dhe orientimi i teknologjisë botërore për të zhvilluar inteligjenca të tilla në 2023-shën kapi kulmin. Po për këtë do t'ju flas vetëm pas pak. Kjo është nata jone fundit në radio. Dhe nëse 2023-shin do ta përcaktoja aq sa unë di dhe kam informacion për teknologjinë, nuk do të hezitoja thoja që ky vit ka qenë viti i hapjes dhe përdorimit popullor të inteligjencës artificiale. Po, chatbotit që u bë në kohë shpejt aq popullor sa ca nga qefi e dëshira nisën ta aplikonin në punët e tyre dhe t'i shohin avantazhet. Të tjerë i ran bilbilit alarmit të botës me këto inteligjenca se botës do t'i kanoset një rrëmuje madhe sidomos në profesionet kreative dhe të tjerë pasaj komplet ignorant që mendonin se kemi të bëjmë me robot më shumë se sa sisteme automatike. Thjesht dhe emri nuk ja thonin për shumbull ChatGPT, por ja thonin ChatGDP. Nëse, e kuptushme kur ka gjëra të reja në qarkullim edhe njerëzit do të mësohen. Dal nga dal. Ama, diçka e kishim tonën. Damarin shqiptar tek inteligjenca artificiale e OpenAI. Shefen ekzekutive të aplikimeve inxhinierike Mira Murati, e cila u bë edhe për një 3 ditë CEO e kompanisë e komanduar natyrisht, që me shumë gjas, një nga gjigantët e teknologjisë do ta bëj të vetin totalisht shumë shpejt dhe flitet për Microsoft. Inteligjenca artificiale kapi faqet e para si inovacioni i vitit të revistave më prestigjioze dhe me shumë gjas ashtu do të ndodhë edhe në vitin e ardhshëm. Megjithatë, me që jemi tek faqet e para dhe personazhet e vitit, personazhi i vitit 2023 nga Time u shpall Taylor Swift. Artistja që shkaktoi tërmetin 2.3 ball në koncertet e saj. Suksesi yllit muzikës, turneu i të cilës Eras theu rekorde dhe provokoi një hetim mbi të ardhurat maramëndse. Madje njerëz si Barack Obama, Greta Thunberg dhe Vladimir Zelensky u vendosën poshtë Taylor Swift, sepse nuk kanë qenë asnjëherë kaq të fuqishëm dhe ndikues sa këngëtarja amerikane. Ajo në atë kohë i tha revistës të famshme Time se është më krenarja dhe më e lumtura ndonjëherë që ka arritur këtë sukses në raport me njerëzit e tjerë të rëndësishëm të botës. Ndërsa në rekordet të tjera, kënga më e kërkuar në Google ishte, dëgjoni pak, Yon Shi Vu. Kam qeshur kur e kam lexuar, realizuar nga Yosabi. Pra, bëhet fjalë për kolonën zanore të serialit anime Oshi no Ko, e cila ka 385 milion shikime në YouTube. Dhe kur e lexova si lajm thash me vete, okay,
Tani, na del Taylor Swift si këngëtare më ndikuese, si ka mundësi që Swiftersat bëjnë namin dhe kjo Taylor, që ka kapur gjithë TikTokersat, si drejqin është e mundur që nuk ka këngën, për shumë fjala vjen më të kërkuar në Google. Por, ka një shpjegim. Si pas Spotify, 2023 ishte viti kur muzika pop u rikthye më fuqishëm se kur. Ishte gjithashtu viti që generata Z, Gen Z, u dha shumë hapësirë artistëve pa gjini. Sakt, shkurt, Spotify ka dhënë një shpjegim. Kaloj pak tek libri. Gazeta prestigjioze britanike The Economist ka bërë përzgjedhjen e librave më të mirë për vitin 2023. I pari, Deadly Quiet City, nga Murong Zingwan. Po ju a përshkruaj pak librin. Në vitin 2020, në fillimin e Covidit, një shkrimtar i famshëm kinez intervistoi njerëzit në Wuhan, në Kinë, për përvojat e tyre gjatë blokadës edhe gjatë karantinës. Libri i tij guximshëm dhe jetësor ndjek tet tema, përfshir një mjek në një spital të vogël, një shofer të paliçencuar të një taksie me motocikletë dhe një qytetar që bënte këtë gazetarin qytetare të lirë dhe përpjekjet e tij të guximshme, të cilat rezultuan në një dënim me burg në Kinën Radikale. Ky është libri i parë sipas The Economist që renditet tek top 3-shja e librave më të mirë për vitin 2023. I dyti, Fear is Just a Word, nga Azam Ahmed. Edhe këtu po ju përshkruaj pak librin. Që nga fillimi i viteve 2000, numri meksikanëve që janë zhdukur është rritur me më shumë se 100.000 të tjellë. Një ishef zyre për New York Timesin në Meksik, ndjek Miriamin, vajza më e vogël e të cilës rrëmbehet dhe më pas vritet nga Banda Zeta, kriminalët e karteleve meksikane. Duke u fokusuar në historinë e jashtëzakonshme të një nëne, autori ka evokuar vdekjet e dhimbshme nga kartelet mafioz në Meksik. Dhe libri i tretë është Flowers of Fire nga Hawon Jung. Një ekzaminim brillant i luftës feministe koreano-jugore për barazi gjinore që ka një rezistencë globale. Në përshkrimin e mënyrës se si gratë koreane trajtohen si kuzhinjere, pastruse dhe makineri për të krijuar foshnjë, ky libër vë dritë mbi një vend që lufton me një ngjitje të shpejtë për pabarazinë gjinore, pasurinë e palogjikshme dhe modernitetin e shoqërisë. To janë tre librat më të mirë të vitit 2023 sipas The Economist. 2023-shi mbetet një numër në kalendar, po jeta cikël është. Dhe tek e fundit me dhimbje bota ka humbur personalitetet të cilët kanë bërë njerëzit të qeshin, të emocionohen fort, të frymzohen, të përfitojnë nga shpikjet dhe arritjet e teknologjisë dhe mjekësisë. Fal tyre. Kontribuan fort për një botë më të mirë. Tek tanët, këtë vit ne humbëm aktorin brillant Mirushka Bashi, ikonën e humorit Zef Deda. Nga jeta u nda këtë vit aktori i njohur Lutfi Hoxha. Është ndarë nga jeta këtë vit gazetari e zërit Amerikës Rudina Dervishi. Tiranësit e vjetër e njohin mirë këtë vit u nda nga jeta dhe Sanije Baçova, gruaja e parë dhe e vetme që zbuste kafshët në cirkun shqiptar. Humbi jetën këtë vit në moshën 58 vjeçare gazetari dhe publicisti Nebil Çika. Po duat kujtoj po aq se bota këtë vit humbi gazetarin italian të karrierës Maurizio Costanzo, magnatin e medias Silvio Berlusconi, aktorin e dashur të serialit Friends Matthew Perry, aktorin amerikan të filmit ikon histori dashurie Ryan O'Neill, këngëtarja ikon në bot Tina Turner, ish sekretari i shtetit figurë e rëndësishme në historinë botërore Henry Kissinger. Pak orë në ndajnë nga 2024. Komplet si ato reelsat Instagrami dhe TikTokut, dhe ja, ku ky sezon bëri në fund. Personalisht do dëshiroja që të kishim një vit më të mirë në Shqipëri. Në një vënd që me shifra e ndet kurret, por që shpresa se do të bëhet më mirë, unë uroj që të vlej për gjithse cilin prej nesh. Në një vënd ku rota politike sillet e njëjt dhe zakonet e vjetra, nuk besoj se i ndron viti e ri. Ama së paku do doja që të ishin politika dhe politikanët më afër qytetarëve dhe halleve të tyre se sa interesit që a do të kapin prap një vend për lista deputetësh.
ku leku edhe pse uli në gjunj euron dhe dolarin, dhe më shumë si çton ekonomistët prej formave informale, se sa prej shëndoshjes ekonomist, të bëhet realisht më i fort për xhepat e çdo kujt dhe më i vlefshëm në jetën e përditshme. Ku se i cili të ketë shëndet plot për vetët e familjen, për njerëzit e dashur dhe gjithë të mirat për të cilat lutet dhe lufton çdo ditë. Unë jam Eno Popi, së bashku me SAIX, ju sollëm sonte në Top Albania Radio Last Night. Dhe kjo ishte mbrëmja e fundit në radio. Jam i kënaqur që e mbyllëm bashk. Kaloni gëzuar sonte, grini doli për këtë doni ju, dhe mos harroni që Top Albania Radio është dhe mbetet si çdo vit, dhe do të mbetet edhe në 2024-ën. Prej jush, radio më e mirë. Natën të gjithëve, puthje!